Lajmrova pak më parë. Është duke u mbajtur, momentalisht janë duke u bërë përgatitjet e fundit për premierën e filmit Zgjoje, cila do t'i përcohonte në Cineplex. Erza ka me përcjell këtë ngjarje nga afër, por fillimisht ka me pas një lidhje të drejtë për drejtë. Ku ka me na tregu se si janë duke shku përgjithsisht të përgatitjet e fundit dhe nëse është gjithçka gati për premierën e këtij filmi. Erza, përshëndetje. Përshëndetje Adelina, përshëndetje të shikuesit e studios A. Atëherë jemi këtu në Cineplex, ku sonte do të bëhet një ngjarje mjaft e rëndësishme për kinematografinë e Kosovës. Do të shfaqet filmi Zgjoje, një film ky shumë i suksesshëm, filmi i regjisorës Blerta Bashulli, një bashkëprodhim i Kosovës dhe Zvicrës, i cili është shfaqur në festivale të shumta dhe ka fituar çmime të ndryshme, sikurse në festivalin Sundance në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku ka fituar 3 çmime kryesore, dhe sonte do të jetë premier në kinemon Cineplex këtu në Prishtinë, ku do të vinë mysafir të fushave të ndryshme dhe do të parakalojnë në tepion e kuq. Këtu pranë ne për të na treguar më shumë për këtë event, kemi menaxherin e Cineplexit, zotin Dofrim Puka. Atëherë Dofrim, faleminderit shumë që pranova të jesh në këtë lidhje direkte në studion A. Atëherë mund të na tregosh më shumë për ngjarjen e sotme, si është organizuar dhe kush do të jetë prezant? Përshëndetje për gjithë shikuesit e OTV-s. Atëherë kjo sonte që kemi organizuar është një gala premier night. Faktikisht organizohet në patronatin e presidentes së Kosovës Vjosa Osmani. Është një event që e kemi bërë për me shënu premierën e filmit kosovar Zgjoje, i cili po pritet me shumë entuziazëm prej publikut tonë. Sot dohon janë personat ndryshëm, dohon figura të politikës, të kulturës, krejtë që janë tëftuar direkt nga presidentja, ndërsa filmi ka me fillu me u shfaqë prej datës 28/8 për publikën, dohon pas një jave. Në të rego pak se sot dhe tjetë kë film i mund shumë në kinemanë në Cineplexit, edhe sot ka pas interesim prej publikut. Po kjo është një film që realisht prej se ka fitu çmimet në Sundance Festival, ka zgjuar tepër shumë interesim të audienca në Kosovë, që vazhdimisht e kanë kërku filmin për me e shfaq, nërsa tashmë në fund vështë që kemi arrit marveshje me producentet e filmit, edhe prej 28/8 kemi organizu eventin Ladies Night, do më honë, cilë kurë do t'jetë premiera për publikum për këtë film. Pas kësaj date, normal filmi do të shfaqet besoj në shumë orare, diku në 10 orare në ditë, edhe në Prishtinë, edhe në Prizren të kinemaja Cineplex, kështu që ne veç i ftojmë të gjithë shikues, ata që jenë të interesume pa filmin, bileta vetë se ka ndalë në shqitje, edhe munden me i bilej për mes aplikacionit të Cineplex. Atëherë, jemi mësuar që të shohim më shumë premierat e filmave botëror, si dalon kjo film, kjo premier prej premierave të tjera? Po nuk dalën edhe atë shumë, ideja është që tash na nuk kemi shumë shpesh në program filma Shqipë, edhe momentin që kemi mundemi me i promovu sa më shumë. A të kesh më shumë në të ardhmen në Cineplex? Po besoj që po, tash të vitët fundit dhe që ka fillu kinematografia kosovare më aktivizu më shumë, edhe hapja e kinemave si Cineplex ju ka mundësu atyre me pas një vend edhe kushte ku me i shfaq filmat duhom për publikun. Na kemi filma Shqipë që i kam bërë dherën bi 20.000 biletat shqitura, kështu që njëtë po presim edhe për këtë filmin Zgjoje që sigur dhe t'i thajtë të zëfare kur dhe të shikueshmërisë në Kosovë. Falënderit shumë dhe suksesë sonte. Falënderit. Atëherë, Adelina, ne do të vazhdojmë që ta ndjekim premierën e sotme dhe do të realizojmë edhe një story me intervista të shumë të nga mysafirët cilët vetëm që janë duke u bërë gati tani dhe do të vinë së shpejti në premierë dhe storyn do të mund të shihni javën që vjenë. Falënderit. Falënderit Erza shumë edhe për gëzime, sepse në momentet e fundit rrar jeti kështu edhe Erza veç për mos me dështu lidhjen ta lidhna me telefon. Kështu që për gëzime Erza. Falënderit juve. Falënderit e dashur. Mezi po presim me pa këtë story edhe këtë përmbledhje që kemi na sjell. Falënderit shumë. Tung tung. Ishte Erza në këtë lidhje të drejtë për drejtë dhe Erza na dha informacionet e fundit sa i përket premierës së filmit Zgjoje, i cili thash që do të jepet me premierë sonte në Cineplex, ndërsa ju mundeni sigurisht me pa sepse do të jetë në repertor të rregullt të kësaj kinemaje. Shkojmë edhe një herë me Prishtinën. Temperaturat krijojnë në fund.